Mbajtja e mbledhjes së dy qeverive në Prishtinë ka provokuar Beogradin. Ministri i jashtëm serb Ivica Dačić i bëri thirrje kryeministrit Edi Rama që të distancojë veten nga qëndrimi i provendosjes së taksës 100%, duke i referuar kështu postimit që ministri kosovar Shala bëri në Facebook. Ai shpërndau një foto me kryeministrin shqiptar me mbishkrimin 100%, duke lënë të kuptohej se Tirana mbështet vendimin e Prishtinës. Sipas tij, vendimi i Prishtinës nuk është as pak i arsyeshëm. Ne kemi lëvizur në sferën e shmendurisë politike, deklaroi Dačić, duke shtuar se disa vende kanë lindur një përbindësh politik në Prishtinë dhe se është koha që ata t'i vendosin kufi. Ministri komentoi mbledhjen e dy qeverive, duke u shprehur se Shqipëria dhe Kosova po flasin për heqjen e kufive, doganave dhe policisë kufitare, ndërsa shtoi se nuk kishte asnjë kuptim që Serbia të marrë pjesë në takimet e bashkëpunimit rajonal, nëse Europa vërtet nuk shën nivelin e hipokrizisë së Shqipërisë dhe Prishtinës. Ministri i jashtëm serb tha se Kosova gabohet nëse mendon se duke marrë këto vendime, Beogradi do ta njohë atë. Sipas tij, ka ardhur koha që autoritetet në Prishtinë të zgjohen nga kjo hipnozë. Nëse dikush mendon se do të ndalemi apo do të friksohemi dhe do të ndalojmë luftimet për interesat tona shtetërore e do të njohim Kosovën, gabohet. Nëse dikush mendon se jemi të friksuar nga Haradinaj, është koha që të zgjohet nga hipnoza që ai ka, deklaroi diplomati serb. Sipas tij, Haradinaj dhe zyrtarë të tjerë janë kukulla që menaxhohen nga dikush. Ai vuri në dukje se zyrtarët në Serbi nuk do të dëgjojnë bashkësinë ndërkombëtare, e cila duhet fajsuar për lëvizjet e pamenduara të Prishtinës.